Bregdeti i Shëngjinit ka regjistruar një numër të lartë vizitorësh këtë fundjavë. Janë qytetarët vendas të Lezhës, por dhe rrethinave kryesisht, mirë po numrin më të lartë e bëjnë sigurisht pushuesit kosovar. Përshtypjet e tyre janë gjithnjë pozitive për Bregdetin e Shëngjinit, ndërsa në këtë fillim sezoni vënë re një rritje të çmimeve të akomodimit. Mirë, për çdo vit u përparu më shumë. Çdo vit është më mirë. Fati mall që i kemi këtë pasuri natyrore këtu. Shumë mirë. Vina shpesh, vina vikendeve, vina me pushu ma gjatë, jam e ndenë pune, nuk mund dhe me shvizu ma shumë, vetëm ku pushimi, për ndryshe pak, ndoshta diti ashtu i ka rrymime të ori që s'jel në Beturina dhe është pak problem, apo ndoshta është për shkak të infrastrukturës që po punohet, nuk pe kuptoj, vetëm me pasërtin e ujit, nuk jemi të knoqën, kemi qenë edhe nga jugu, Ati është shumë pastër, sidomos Saranda, kësa mili, Vlora, ka dalim. Dërsa sa i përket ndërtimit, po ndërtohet, po zbukurohet. Nuk është keqë, po që sot kjo po vlemru që kjo fa në gjyre, kështu, s'di pe i ka artë kjo kështu, se në përndryshe në regull, mirë është. Po për momentin është hala që s'muj me pru përfundime, por po më duke që i qmimet pak janë shumë lartë për periodin. Verë sigurisht do jetë korriku edhe gushti hala ma shtrejte, mendoj që duhet pak për standardin e popullit për shtaten edhe çmimet. Une që 6 vjetë jam Shëngjin, e kam apartamentin tem, edhe ka qenë shumë pa pasër, që 2 vjetë edhe vjetë, veç si vjetë diçka, komunikacioni shumë është ma pasër, e ma mirë, e i regullum çdo sen vendin e vetë, veç pak me çmimi ja ka njësë shumë herët me janë. Adin, se zonë bënë, më ngrisë qimimet se Kosovarët vinë shumë këto, e nuk bënë mi këtë shpërdorë katë shumë, këta prej fillimit ja kam fillu. Tashme përgatitjet për nisjen e sezonit janë drejt përfundimit, e ndërsa prenotimet poshtohen dita ditës, sidomos për javën e parë të qershorit, kur në Shëngjin starton festivali Onum